për hapje e kulturës frankofone. Ky ka qenë qëllimi i takimit të kryer sot në zyrat e Aleancës Franceze në Durrës. Kjo zyre e cila drejtohet nga Aleanca Franceze e Francës, ka rreth 5 vite që është hapur në qytetin tonë. Ambasadori francez Bernard Fitoussi, prezent në këtë takim, ka shprehur idetë e tij në lidhje me përparësitë që ka mësimi i gjuhës franke. Alors tout d'abord, je suis surpris de constater que le français est en train de reprendre des forces en Albanie. Jam i surprizuar që konstatoj që në Shqipëri frëngjishtja po rimerr forca. Nos alliances françaises sont pleines de jeunes qui veulent apprendre le français. Aleancat franceze janë plot me të rinj që dëshirojnë të mësojnë gjuhën franke. Dans les écoles d'hôtellerie et de tourisme, nombreux sont les élèves qui veulent apprendre le français. Në shkollat e hotelerit turizmi të shumtë janë të rinj të cilët mësojnë gjuhën franke. Parce que le français est bien sûr une langue de culture, une langue qui est implantée en Albanie depuis de très nombreuses années. Pasi frëngjishtja është një gjuhë e kulturës dhe e vendosur në Shqipëri prej shumë vitesh. Mais aussi maintenant une langue qui va apporter à l'Albanie toutes les ressources dont elle a besoin pour s'ouvrir vers l'Europe. Edhe ndërkohë është një gjuhë e cila do t'i japë Shqipërisë të gjitha burimet për të hapur Shqipërinë drejt botës, drejt Evropës. Drejtoresha ekzekutive e Aleancës Franceze Genciana Çako shpreh se kjo zyrë shërben veç për hapjes së kulturës franke dhe mësimin e saj, por edhe për ata të cilët duan të studiojnë në universitetet franceze dhe të vendeve frëngjisht folëse të botës. Në Shqipëri funksionojnë 4 aleanca franceze deri tani dhe ajo çfarë është risi për qytetin tonë është fakti që për herë të parë pas shumë vitesh po mendohet hapja një aleance të re franceze dhe pikërisht në qytetin tonë. Vizita e ambasadorit francez konsiston pikërisht në këtë qëllim. Shndërrimin e antenës aleancës franceze të Durrësit po varur nga Tirana në një antenë, në një aleancë franceze të Mirëfillt, që do t'i shërbejë të gjithë të rinjve, të gjithë interesuarve dhe për hapjes e zhvillimit kulturës franceze, sikurse edhe bashkëpunimit mes dy vendeve. 40 është numri i shkollave në qarkun e Durrësit që frekuentojnë gjuhën franke. Në zyrat e kësaj aleance funksionojnë 10 grupe me mësues të diplomuar në gjuhën franke, por nuk mungojnë edhe mësues francez. Numri i personave që kanë frekuentuar këtë zyrë që nga periudha e hapjes së saj është 250. Individ të cilët kanë dhënë provimin DELV B2, nivel gjuhë i njohur në 170 vende të botës. Vitet e fundit, vjet re një interesim në rritje në nxënësve dursak për të mësuar frëngjishten, gjuhë e cila i mundëson akses në tregun evropian të punës.